Sommeil e flaque d'oil
πάτη, πάρτη, ατσόκα, πάτε, ο ένα, δε. Pas çlirimit, Thomaj me bashk luftëtarët e tij si Lefter Kasneci, Edip Çuçi, Mehmet Dusha, Vango Mitrojorgji, Avni Buxheli, Pipi Mitrojorgji e të tjerë, përkujtonin gjithmonë datën e krijimit të Brigadës së 19 sulmuese. Ishte vendos komandanti i brigadës Kolonel Mehmet Dusha i paraqet forcën General Major Thomaj Gjigjës. Delvina, të dandri unë të Shqipëris, ka një heroizmin për leshit e përgjakshme fytë në fytë dhe një reparti tjetër të lartëfishëm të brigadës së 19 sulmuese. Ish partizanët erdhën për sëri, të dandri lanë pas mirimin dhe vujtjet, si një jetë e rejt e përgjakshme hyri si vizitore e prajashme. Vetëm një gjithë sarojt, qafat e gujtat kur dërmuan armisht, vëndet e shëjta kur anë dëshmorët e liris. Ju krijua brigata 19 sulmuese 25 vjetë të shkuara. Ajo i përsu me vetëmëjime sukseset shkëtyra, porosit e komitetit që ndorë partis dhe qërkut e mëroqa për shkjerimin dhe mbrojtjen e pregdetit jugorë të vëndit tonë. Shukut Rita Marko. Në çdo gëzim, në çdo fest e në çdo përvjetor, mendja na shkon tek ata që derdhën gjakun për liri. Të mëdhenjët e vegjël i nderojnë ata dhe i kanë në zemër.
edhe nga rishet e brigadës 19 sulmuese të mbledhur sërish në përvjetorin e saj të 30, nuk janë pak ata që mungojnë, por vendin e tyre e kanë zënë të tjerë luftëtar të rinj. Qyteti i bukur bregdetar i Sarandës është në festë. Kjo festë të kujton atë ditë pa haruar 30 vjet më parë, kur qyteti priste brigadat çlirimtare. Edhe sot banorët e qytetit presin me entuziazm ish partizanët e brigadës së 19, të asaj brigade që ka lindur, është rritur dhe kavaditur me gjak truallin e kësaj krajine në skajnë më jugor të vendit. Luftëtarët e brigadës në varret e dëshmorëve nderojnë shokët e rënë, të cilët duket sikur nga kjo lartësi bëjnë roje mbi qytetin e lirë. Konispoli i largët, qyteti ynë kufitar, paret partizanët e batalionit parë të brigadës. Ka një kuptim të veçantë ky takim ish partizanëve të brigadës së 19 sulmuese me kufitarët e sotëm. Partizanët e kësaj brigade ishin mbrojtësit e parë të kufirit tonë. Në qendrën e zonës Partizani, ku formua brigada, janë mbledhur burra, gra e fëmi nga të gjitha anët e rrethit. Grupe partizanët bëjnë fotografi. Ata në këtë vend kanë bërë fotografi edhe gjatë luftës. I nxjerrin nga xhepi ato fotografi të vjetra, i krahasojnë dhe u duket sikur e kaluara në të tashmen shkrihen në një. Largate në një shpat mali, pri një plak dhe ndur në gur, leta jo